nëse fundi me cilin është duke u falur një femër është i dukshëm, transparent, cilë është gjykimi i faljes me të? Jo, nuk lejohet. Duhet jetë krejtësisht mbulues dhe nuk bën që tjetë i te i dukshëm apo të duken këmbët për te i fustanit apo fundi që ka veshur femëra.